Mirë, do të lidhemi me korespondenten ton atje. Anila, mirëmëngjes. Ka rinisur procesi i numrimit. Çfarë ndodh në KZZ 22? Atëherë në qytetin e Durrësit, që prej mbrëmjes së djeshme është pezulluar numërimi i votave që shkojnë për kandidatet e subjekteve politike dhe një nga shkaqet ka qenë pasi në kutitë e hapura kur po bënin numërimin e votave, janë gjendur do pak në 6 kuti janë gjetur mbi 20 vota të pavleshme, të cilat kanë shkuar në favor të Partisë Socialiste, duke irrituar në këtë mënyrë kandidatët e Partisë Demokratike dhe ashtu edhe ato të LSI-së, si që keni parë dhe ditën e djeshme dhe mbrëmjen e djeshme. Pra, ata kanë dalin deklarat për shtyp duke thënë që zgjedhjet në qytetin e Durrësit po masakrohen. Në këtë mënyrë, KZZ numër 22 ka qenë ajo më problematike ku janë gjetur shumë vota të pavleshme. Ndërsa sot orari zyrtar është për të filluar në orën 9 kur do të hapen të gjitha KZZ-t për fillimin e rinumërimit të votave, ndërkohë stafet po përgatiten, por dua të them diçka që deri në këtë moment në qarkun e Durrësit nga 481 kuti votimi janë numëruar 271 të tilla, ndërkohë që ka akoma për të numëruar dhe në listën e Partisë Demokratike Andja Ulliri është ajo e cila ka arritur votat më të larta me 5249, e cila rendit edhe e gjashta në listë, ndërsa nga Partia Socialiste kemi Rahman Raja me 7356. Mund të themi që kjo problematikë e cila u krijua në kutitë e gjeturave në me vota të pavleshme kanë gjallur jo pak kënaqësi tek palët e deputetëve demokratik dhe ashtu të Partisë Socialiste për Integrim, të cilët në një konkluzion special nga KQZ-ja është vendosur i ka kërkuar Partisë Socialiste për Integrim që të rigjej 12 komisioner dhe t'i vendos ato në përqendrat e qarkut të Durrësit ku të vëzhgojnë në tutje edhe numërimin e votave të kandidatëve. Tashmë ky vendim pritet që të zbatohet sot dhe në orarin zyrtar, pra që është pikërisht tani, për fillimin e rinumërimit të votave. Anila, çfarë ndodh me ato votat e pavleshme që janë gjendur? Cila është procedura? Si pas komisioneri që ne patim informata ditën e gjeshme, këta vota duhet të kalojnë në përmjet një procedurë të përcaktuar nga KQZ. Dhe dhe në momentin që KQZ nuk ka arritur të shikoj dhe të vërtetoj të tila që të plëcohet procedurë i posaçëm, këta vota do të qëndrojnë anash të pa logaritura. Ka pasur përfaqësues nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve që kanë mbritur për t'i parë, për të bërë proces verbal, për të bërë ndonjë procedurë gjatë ditës së djeshme? Kjo nuk u arrit gjatë ditës së djeshme, madje deri në orën 10:30 të darkës, të gjithë KZZ-t ishin në pritje, pra kishin pëzulluar numërimin për një pritje të përgjigjes nga KQZ-t, por në fakt ata dhanë një urdhër që të mbyllen KQZ-t për KZZ-t për ditën e mbrëmshme dhe të fillojmë sot në orën 9. Besohet që është zgjidhur një zgjidhje, përderisa ata kanë përcaktuar që edhe LSI të ketë 12 vëzhguesit e saj tashmë të vendosura në KZZ të ndryshme.